Me emrin e Zotit e fillojmë. Prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. E lusim atët në falë me kartë të shpirit dhe vepeve tona. Atët cilin e udhëzon Zotit s'ka kush që humë, dhe kush për humë rrugën s'ka kush që e drejtonë përveç ti. Deklarohemi dhe dëshmojmë se nuk meriton kush të adhurohet përveç ati cili ka krijuar, dhe se Muhammedi është robi dhe i zgjedhur i fundit, lajmtar për njerëzit i dërguar. Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, mbi familjen e tij, dhe gjithë besimtarët derisa dalin para Zotit të tyre. Të dashur besimtarë dhe besimtare, gjithnjë është një kënaqësi e veçantë kur takohem në këtë ditë gjumaje, të bim i bekuar, kur jo vetëm i përkushtohemi Zotit, por edhe mësojmë nga njëri tjetri. E lusim Zotin gjithëmëshirshëm që të zbres mëshirën dhe rahmetin e tij mbi gjithë juve. Të nderuar, me qenë se të gjithë jemi të vetëdijshëm, se njeriu nuk preokupohet vetëm për ekzistencën, por edhe për vazhdimsinë që i bie për trashëgiminë. Dhe me qenë se ne jemi në këtë moment në një trashëgimi të dikujt tjetër që ne e gëzojmë, por është trashëgimia e atij që e ka lënë, nga kjo del në parënësia e temës që do të flasim. Që të shtynë të mendosh, të kryosh trashëgimin tënde, duke edukuar trashëgimtari. Të dashur vëllezër, të gjithë shqetësohemi për atë që lëm prapa. Trashëgimia jonë mund të jetë trashëgimi gjakë, ose që është fëmija, pasarësi, niprit, mbesa, por mund të jetë trashëgimi edhe në diçka materiale, si që është gjamit, mejtepet, shkollat, medreset, vakëfet tjera. Mund të jetë trashëgimi udhëzimi, gjitha ta njerëz që kanë marë, që kanë ndarë me ta udhën e drejtë. Dhe kanë ndarë me ta një copëz urtësie ose mësimi. Por trashëgimia e vërtet gjithashtu është edhe trashëgimia e dijes. Libra që kemi lënë prapa, dijen që ua kemi mësuar tjerëve. Prandaj edhe vlen të theksohet në mënyrë që të mos shkoj jeta dëm, të kujdesesh të lësh prapa një libër që vlen të lexohet, ose një jetë që vlen të shkruhet. Të dashur besimtarë, Këshilli i Bashkisë Islame të Gjakovës, në këtë periudhë, kur u lejua mbajtja e mësimit dhe u hapen shkollat fatmirësisht, ka marrë hapin e duhur pas lejimit që dha Kryesia e Bashkisë Islame, që tetori, nëntori dhe dhjetori të jenë shtëpiza gjamit tona të jenë shtëpiza të edukimit të brezit të ri. Se cili për i nesh, përpi që të edukoj fëmijun, nipin dhe mbesën, mi po procesi edukimit dhe në mjeshtri, i në gjanë zdrukhtaris, ku zdrukhtari mërgur dhe e prej nga katër anët, e pasta e lërgën nga syri, e shetë që ka kam betur dhe me delikatësi, ja jep formën. Prandaj ka nevoj për kuadër të kualifikuar, ka nevoj për përmbajtje cilësore, por ka nevoj edhe për ambient të duhur. Falë Zotit, Gjakova ka gjami dhe hapsirat mjaftushme për të mbajtur mësim besimin. Duke i ruajtur të gjitha rregullat e Institutit Shëndetësisë, me distancën e mbajtur, me maskat, me higjienën, sa që vështirë mund gjithë në dikun tjetër. Prandaj edhe ju si
besimtarë të devotshëm, jeni të lutur që të sjellni fëmijët tuaj qysh nesër në orën 19:00 dhe së bashku në koordinim me ju që mësojmë atyre gjërat më elementare, besimin në Zot. Se ajo është pema e besimit, pema e jetës, nga e cila pastaj kultivohet edhe morali, sjelljet tona, të cilat ju jitim me adhurim dhe mësojmë diçka nga adhurimi, mbi të gjitha. Virtytet tona etike I mbjellim me shëmbulltyrën e dërguarit të Zotit Muhammed a.s. Për cilin vetë Kur'ani ka dëshmuar, inne kele ala khuluqin adhim, ti më të vërtetë se je në kryet pjedestalit të moralit. Kthehemi dhe them. Dallimi mes një premë dhe druri është se pemës I intereson sythi dhe filizi. Ajo pemë që nuk I interesohet për sythin është thjesht dru. Një prind që preokupohet për materialin e fëmijut, por jo dhe për kulturën dhe shpirtnorën e ti, nuk ka kryer emanetin. Prandaj edhe të jemi të ndërgjegjshëm, të jemi gjithashtu edhe entuziast në këtë kohë kur është shtuar ankesa, por të suksesshmit bëjnë plane, të dështuarit shohin të gjejnë justifikime. Me qenë se mundësia është dhënë, plani është hartuar, jeni të lutur që së bashku me ne t'i drejtojmë fëmijët tanë në shtëpitë e Zotit, për të mësuar themelorët e fesë, që eshtet më kryesorët e besimit, më kryesorët e adhurimit, virtytet më të larta morale dhe një pjesë të shëmbëlltyrës së profetit, alayhi salatu wassalam. Për fund lusim Zotin e gjithditur dhe gjithëmshirshëm, që të na gëzojë ne në fëmijët tanë dhe të na bëjë para ardhës të mirë të pas ardhësve dhe më të mirë. E lusim Zotin e gjithdishëm që ato pak që ne thonë të dim të kuptojmë dhe ato që I kuptojmë një të realizojmë, pa haruar, që I salat dhe selame mbi atë që na mësoj të mirën, edhe praktikoj gjatë gjithë jetës më të mirën, Muhammedin a.s., familjet I të ndritur dhe shokët e ti besnik, të dashur besimtar, nuk ju harroj as juve që të lutëm për së cilin nga ju, që Zotit bekoj edhe frymë me ajrin që ju frymoni, edhe vendet ku ju banoni, por edhe gjithë ata që ju duan dhe ju I doni, e lusim Zotin që derë bekimet I mbini edhe ju, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم